Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin Ora e Pasdites. Gjatë ditës së sotme do të kthehem më shumë se 20 vite prapa për t'ju sjell një rrëfim i titulluar Ditari i Luftës, një rrëfim personal i shkruar nga zotëri Haqif Mulliqi. Një rrëfim plot emocione të cilën ai po e shpërndan me gjithë ne ose po e ndan me gjithë ne përmes Facebookut, pse jo edhe pas një kohe, edhe me një libër të kompletuar. Por para se të shkojmë te profa atje ku ikim për në kuzhinë ku e kemi edhe Florinën. Si je? Përshëndetje Milot. Mirë, të si ai Elon. Je mirë. Si të kam? Mirë shumë. Milot. Çka kena sot? Diçka me çip treja. Me çip treja gjithësysh. Leçenik. Po, e hasim. Shumë akuna mu. Po, e hasim si leçenik, e hasim si krelan me mjell mistri. Si do që të jetë, është një gatim shumë i lehtë dhe edhe për organizmin kështu, për të ngrënë, edhe thojnë për... Thojnë që është shumë i mirë edhe për lukt. Për lukt, po, mjeli misrit, definitivisht. Sot do të asjeli në verzionin të kombinuar me qep treja, normal, me një kungulleshk në rinde, sepse kungulleshka si perime është shumë e lëngshme, edhe nuk e lënë me u tha shumë. Më thonë, ajo brendia mbetet e butë. Në moment të fundit në recetë nuk është, mirë po e kam hedhë edhe një grusht apo dy grushta spinaq të grirë. Që shumë i shkon? Që shumë i shkon, bën edhe pate, mirë po masi e po ata pse jo. Miksohet shumë mirë edhe me qep të reja. Po, kombinim mjell misri me mjell gruri, normalisht 3 filxana mjell misri dhe 1 filxan në atë proporcion. Pakës djath salakis do t'i vendosi jogurtin, këtu i kam 4 vjes të rahura me mikser, edhe do i pjekim në furë për 25-30 minuta. Kamon disa të kryhet emisioni. Po, shpresojmë të kryhet, edhe besoj që po, sepse do e bëj në tepsi më të madhe, që tjetë më rafsht, më hol, edhe do piqet. Edhe me kërc në alë, ta? Edhe me kërc. E, ikim në me disa prej fakteve, rrëth qepës e re, dhe shkojmë pastaj në tavolinën tonë të ndëruar. Qepët e reja janë të pasura me përbërës, që përmban sulfur të quajtur alel, sulfat që ndihmojnë në luftimin e radikaleve të lira dhe parandalojnë rritjen e enzimave që prodhojnë qeliza kancerogjene. Burimi i mirë i vitaminës C dhe vitaminës K. Qepët e reja janë të shkëlqyra për të mbajtur të forta kockat. Jemi rikëthyër në studio, ku e kemi profesorin dhe ruat, profesor Misejer dhe në ure në pasdites. Mirë se gjitha fanderi që më zorët në shpije. Dutë me tregu, e kemi edhe lumin edhe delinën, po dutë me tregu që proha po del prej shpisë mas 3 mujë. 3 mujëve, dilën. Dilën jam bërë 3 mujë. Pa, interesant, nuk po di, ndolla një të lovisi që ishte para se kam shku në karantinë. Në më dhëmë për mua s'kishte ndryshua. S'kishte ndryshua. E shtirë me najtë në shpëm. Si në mësë kërë e njëmëm që je njëri ko gjaj gjallë. Po, në faktu mobilizova. Në më thonë, kisha këtë ide që duhet të rrim. Një moment e kam pasë më shtirë për që di, kur e bënë më të daljen në gjithë dy orë nuk dili a fare, po psikologikisht më rëndoj aj vendim që duhet dy orë para dite me numër, po e te i kalova besoj edhe ato shpejt. S'kishte gjo, po në kanë t'i mu komunikimi që kemi pas për mes telefonit, medjave sociali, po. Kjo në kanë t'i mua shumë, këtë njerë kemi harru që jemi karantinu. A ka qenë kështu, ka që letë, edhe të thejmë e ashtu para ma shumë se dy dekadave, kur kemi kalu një periud, këta është fështirë, po të njëjtën kohë me një punë të madhët, cilën e kemi bojë ju edhe shoqja juj. Por i këthejnë i tashëm Facebook, kur i ledzojmë ato shkrimet në ndryshme, të cilët për i sjellë një kohë pas kohë, sidomos kur ke dëgju për ata njerëz, ke parë rëfimet në ndryshme, Po vinë tash me një prizëm tjetër edhe me rëfime edhe ma emocionali edhe ma të apërta. Pse vendosët me shkrujt gjithë të shkrime
kaq me plet emocion të me. Me thonë drejtën, nuk besoj që ka menduar a duhet, a s'duhet, e pse duhet, pse nuk duhet. 20 vjet, miqtë e mi të ngusht më kam bërë presion se diçka prej këtyre u kam rrëfy në tavolin, kështu u kam thonë që ka ndodhë kjo. Por diqysh në Kosovë kur nuk është koha, thonë. Dhe njeriu asiher nuk e din është momenti duhur kur të bësh diçka apo nuk është ai moment. Por ka një vjet, besoj një vjet sigurisht, që kam nisë mendoj që personazhet të cilat i kam takuar unë luft, një pjesë madhe i kam pas meqe dhe i kam meqe dhe edhe unë kam histori me ta, jo sa ata. Jo sa ata, po. Edhe i ka nisë të marginalizohen këtë shoqëri. Pastaj nuk duhet harruar që këtu është një brez i ri që nuk e marr mend fare luftën. Unë i kam fëmijët e mi në shtëpi dhe unë kam dashur thjesht vetëm ta bëj një refresh, një refreshkim të atyre ngjarjeve që kanë ndodhur. Unë pjesën që e kam kaluar me ushtrinë qirimtare të Kosovës e konsideroj pjesën më të vlerëshme të jetës time, është sa herë që mendoj ajo rrethana, ajo situatë, më zgjon emocione dhe thjesht njihem mirë. Mund ta kuptoni që sa herë kam qenë unë në luftë, zonat luftës dhe kam lëvizë shumë unë, unë jam një gjithësysh ma sigurët se sa ku do tjetë. Sa në qytet? Po, sigurisht po. E thotë Sabit Gashi, miku im që ka qenë një eprorit lartë i ushtrisë shqiptare të Kosovës në zonën e Shales, ishi burgosur politik, thotë, deri sa s'ka marrë në luftë, unë kam kujtu që i shoku maj mirë është shoku i burgë. Po në luftë e kam kuptu që shoku maj mirë i njeri të shoku i luftës. Dhe unë shkoj shpesh, atje, ku kam bërë netë të tëra dhe shumë herë, i takoj njerëzit dhe emocioni më rikthehet aty ku e kisha dikur. Dhe kjo është një... Ashtë si me qenë ato ditë? Absolutisht. Unë isha për shembull me 5 mars isha në prekaz dhe takova shumë shokë të mitë. Mun ka rasti që me 5 mars në 88-ës të shkoj në prekaz, pa ditë asi gjë për luftën. Hiç s'kam ditë. Kur gjë? Sa për mua kam mund të vritëm 250.000 herë, do me thonë për... Dhe kam dhejtë nuk ditë është saktë, deri me 10 apo 11 e kam të shënuar e di saktë. Mars, jam njoftuar me shumë njerëz, po ekzistojnë edhe disa filmime të cilat flasin, është një intervistë e imja për ARD-në Gjermane, më duket e ka transmetua Satajnci, është një intervistë dikun në një gazetë Gjermane, ka një miku im Zvicër, të cilat, ata e kanë marrë prej këtyre të ARD-s, i bëjnë këto gazetat, i marrin këto dhe gjërat e tjera, dhe atje fuqimisht jam lidh me idenë, edhe pse si gazetarë dhe viteve të 90-ta, unë kryesisht prej vitit 91, kur është arrestu dhe dënu Mentor Kaçi, e deri vitin 98, kur e hapëm luftën, unë i kam një këtë zhvillimet me këto grupe të arrestuara, të dënuara, të shqiptarve që ishin të lidhur në ushtrinë qirimtare të Kosovës, Lëvizjen Kombëtare për Shërimin e Kosovës, ndërsa lidhjet me Lëvizjen Popullore për Republikën Kosovës, ma vonë Lëvizjen Popullore të Kosovës, i kisha shumë më të hershme, sepse për ta kam shkrua gazeta Kroatë në kohën, kur ishte rrezik në Kosovë të përmendej emri i personazheve. Këto shkrime, themi ashtu pas kaq shumë vitesh, është edhe një lloj çlirimi i personal që mu me heq një borë, po më ia lën të njëjtën kohë edhe një trashëgimi neve, unë me umbit dëlinës të tjerëve. Unë e bëmëj kështu ti artist vetë dhe edin, është një loj katarsisi, po nuk është ajtë të cilin, për cilin fletë dhe shkruan Aristoteli. Në fakt, unë më shumë mendoj se është kjo e dyta që tash kemi fillu të i bojmë do vjetë, nuk mund të neglizhohen dhe mendoj se është mirë këto rrëfime të mbeten. Me morim brëmë, prej Londre Daud i miku im, edhe më tha, jam i mahnitur me detajet që i fut aty.
janë shumë arsye janë, sepse janë gjëra të cilat i kam pa dhe përjetua. Kjo është e parë. E dyta është, unë nuk kam dash ta bëj protagonistin, unë nuk jam protagonist aty. Tjetër kush është? Unë jam tip... Ta njerës që përshujem këtu po, në ekran. Po, këta... Abeja. Abeja ka qenë i mrekullushu. Elton Zherka. Po, edhe këta jam. Dhe unë nuk kam dash në asni mënyrë, unë jam tip narratori këtu. Kallëzoj çfarë heroizma kam bërë njerëz e tjerë dhe është një privilegj për mua. Që unë mund t'i bëj këto rëfime, më shkruajnë shumë njerëz. Nuk kam besua që do t'ket kaq shumë njerëz që do t'i përcjellin, më shkruajnë, komunikojnë me mua, bëjnë... Po, komunikojnë me ta, normal është. A është ndjenje veçantë kur e shohin, ndoshta disa prej tyre dhe kanë humbë jetën? Jo disa, po shumë, po ideja është që edhe moti, në atë kohë, njeriu asnjëherë nuk e din a bën mirë apo jo kur bën këto story, se gjithmonë i ngacmon emocionet e familjarëve. Po për shembull në rastin e Eltonit, unë ndihem jashtëzakonisht mirë se disa herë ka shkruar dhe komentuar aty Ermira motra e Elton Zherkës. Edhe ajo më falënderon, po ai falënderim është shumë i sinqert. Normal në një koment që ja bën shpresë zonjës time, i thotë mi ka kthy krejt ato emocione kam qarë dhe falënderit ta gjësa që thuj për këtë punë që po e bënë. Është e vështirë, gjithmonë njeri ju asë njëherë nuk e din deri në punë së ti. Ata njerëz lëndohen, ata kanë humë për njerëz të tyre, njerëz më dashur, por funfunit na gazetartë, njëhemi ka pak të pashpirt edhe disa gjëra duhet të nxerrim ashtu si janë. Për ndryshe, këta njerëz janë marginalizuar shumë. Ka profiter të luftës, po më shumë kishte profiter pas lufta, ne se kemi ditë se kemi përjetua pas luftën deri atëherë. Por njerëzit për cilë flasun, flasin dhe tjertë në format e tyre, janë njerëz që e kam bërë historinë dhe mua më vjen mirë që i kam njohur, kam qëndruar me ta dhe i kam prek historinë për mes tyre. Por ja atribuani pa këtë nismë dhe situatës me pandeminë, keni qenë i mbyllur, një farë forme keni pasur mundësia të meditoni, të reflektoni më shumë në të kaluarën, ka të ngjarë që pandemia ka pak merit? Unë e kam një obligim se duhet të botoj një libër profesional në fushën e dramaturgjisë dhe kam punuar shumë në atë libër, është diçka për Çehovin dhe krijimtarinë e tij dhe ç'është e vërteta, edhe ajo të fut që po thonë të të rritë ju në tripa, do më thonë një farë përjetimi virtuale krijon njeriu aty. Dhe në një moment kam vendosur që këtë të zavendësoj me diçka më të prekshme dhe më reale dhe dy librat, realisht edhe këj libër, po shkruhen në njërë paralele. Edhe pse realisht kërë këshyrim me kronologji, mënyrën si kanë shku këto ditore, këto statu, se kisha me thonë, fillimisht e keni nisë me ma shumë fotografie, me ma pak shkrim, pas ta e shumë që ka ma pak fotografi, po shumë a shumë shkrim. Po, është e vërtet. Du të ndaj me juve. Unë sigurisht i kam bi 3.000 fotografi të luftës me njerës të ndryshë. Bi 3.000 janë, dhe është fatë që janë të ruajtur, edhe pjesa me madhe filmave janë të ruajtur. Kështu që do tjetë një kontributi madhe një ditë kur të bëjmë atë arkivin e vërtet luftës, unë do t'ja vëdhëroj ato të gjitha, me detajet për personat ose vendet ku janë bërë fotografit. Bi 3.000 janë, nuk është numër i vogël. Pastaj janë, dhe në fakt po këthejmë të kjo që thua më stikë shumë, ideja në fillim ishte të botoj fotografit njerëzve. A dini që ka fotografi që i ka mund dhe familjarët e një dëshmori nuk e kanë. Wow. A dini se jenë djekë shpijat, njerëzit hoqen shumë. Keni që ndonë moment të aktu, fotografit nuk e në zhvillu endë, nështë? Po, janë, ka. Ka. Po them që janë 20, 100, 300, po dhe një nësë është, do me thonë e ka vlerën e vetë. Kjo është e para. Pastaj, janë me qindra minuta audio intervista me njerëz, një numër i madh i tyre që nuk është më, për fatkeq,
për fatkeq s'kam pas diçka kështu gjatë luftës, se do të bëja fotografi antologjike. Ne. E dyta është që kamerë më premtoi dikush, nuk dua t'ja lakoj emrin tash, që do të më niste një kamerë digitale se ishin. Nuk më erdhi ajo asnjëherë, por intervistat ekzistojnë me njerëz të jashtëzakonshëm, rrëfime të jashtëzakonshme. Ta themi, cili është një rrëfim i jashtëzakonshëm? E këtu ekziston edhe i xhirim fakt. Është me 6 mars në Oshlandrin të Vushtrisë e kam bërë një bisedë me gratë dhe fëmijët e jashareve që kanë mri ta shpërthejnë në rrethin dhe dalin në prej rrethit. Okay. Edhe asaj udhe janë vra njerëz të është vra nazmi, është vra beqa, do më thonë. Por rrëfimet janë të trishtueshme. Edhe një... A ka ndalë ato rrëfime? Po prit. Do t'i kem okay. Kyre ditë, do t'i kem, po janë okay. Drithëruese janë. Edhe një baki gjaka, në shpit cileve i takova unë e gratë, a i për është lani, ushtar ishte ju që kësë, më pytja të gjira i gjira. Unë besoj që unë dhe baki ju kemi qarë mas shumë t'i një, që rrafimet janë të trishtushme, me kuptanë. Ekzistojnë gjirime të themi, edhe incizime audio, edhe gjirime video, rrafimi i familjarve të Likoshanit dhe Qirezit, ekzistojnë ato xhirime. Dhe këto do të shkruaj pak se ka informacione, po janë edhe audio të ruajtura dhe ka shumë fotografi të ruajtura. Do të thonë, i ka ardhë momenti edhe njëri kur nisë diçka, pastaj o duesh me qitë në stomë, o mëse njësë fare. A i një friksu në një herë që përbesej që gjatë gjithë kohës se nuk marrë me në gjitha këto detaje, do të me shkruj dikun, do të me majtë një loj fletore, keni majtë fletore, në keni gjirimet, të keni kasetat, të keni gjithë shka tjetër. A i një friksu në momentet caktume që gjithë kjo histori e shkruaj tërë mos po ikë, po hiri po ndodhë që mos edhe ju jeni viktim edhe... Jo. Unë kam thënë, arsia pëse është mshel Gazeta Kombi, që ishte projekt familjar, ka qenë që nuk kemi dash të afusim shërbim dikuj tjetër. Sepse ka Gazeta bashkë me neve ka një historit luftës. Mm-hmm. E ka një historit një ideali caktuar për liri. Dhe në këtë punë kompromis nuk bëj. Njërë absolute mund t'ju garantoj që në këtë punë kompromis nuk bëj. Si që nuk mund t'a them me 1,000,000% sigurt që diçka aty mund t'ke qenë pak më ndryshe. Po them pak më ndryshe. Jo më ndryshe. Po, se nuk vrehet qëllimi aty. Për shembull e kisha dikun të shkruar për një ushtar Gjakovës të shkruar Shkelzen Vala, ndërkohë që ajo është Erzen Vala, do s'ti jemi. Erzeni, po. Fërzeni. Më kupton, edhe ti, kjo, që i thonjë latin, lapsus calamus, kur i ke ratë, zënë, Shkelzen. E njojnë Erzeni, në ata që e njojnë, e dini njerëzit, po thëmë, kështu mund këtë. Dhe, ky publikim i këtyre rrëfimeve të mija në Facebook e jep gjithmonë mundësinë që dikush të korrektoj. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Shumë e mirë është. Po, problemi po them nuk është tek ne që bëjmë një lloj narratori, që jemi tregimtar të asaj se çka ka ndodhur ose si ka ndodhur. Problemi është kur ne duam ta bëjmë edhe narratorin edhe personazhin kryesor, do të thotë aktorin kryesor që i vret krejt. Ky është problemi kryesor. Këtu të unë nuk ka si nuk ka si... Shumë është i sinqerë, shkrimi është sinqerë. Nuk ka si tendencë, do më thonë, dhe ka rrëfime interesante në fakt, dhe unë pak po luaj tash këtë kohë, sa që do të ketë një farë kontinuiteti, me datë, po luaj me vendet që po duha të ashtri në krejtë geografinë, ku kam vepruar onë. Për shumë një herë, për informacion, unë kam hecë prej Gollakut, Marevci dikun, deri një një kam shku kom, normal jam nalë dikun, po kam shku në kom, të themi, dhe shumë largë është ajo. Dhe unë kam pa, gjithë shka, kam taku, gjithë shka, ndoshta
tipi personazhit tim do të ishte interesant ta themi për një skenar filmi, jo unë, po dhe dikush tjetër, sepse përmes syve të mi paraqitet ngjarja, respektivisht rastin konkret paraqitet ngjarja. Po unë nuk kam pas tendencë, dhe është një drame imja një përkujtim kafe teatr, në fakt ka qenë një farë apologjie imja ndaj këtyre njerëzve luftetarëve të vërtet të paepur, që ka shumë, shumë. Edhe për mos qenit në protagonist të ngjarjeve të cilat ata i kanë mbjetuar. Sepse zakonisht njerëzit flasin, jo unë, bili i thash unë filanit, atë e mi thash atë e mi asharit, diçka i më tha më stanin ti e tremi madhë, s'ka burë si ti. A më ku, a heroizmën e ka bo Ademi, a? Po, Ademi. Po, ne, plantë por, a i hero po... Ka përqua ti. A i hero po, unë e hero plus, pak pa shumë edhe unë. Do më thonë, ka pas kësi në gjari. U menoj që tjetra e rëndësishme është që unë e kam ngacmuar emocionin e personazheve të ditarit tim. Njerës po njëhen mirë, besoj... Unë jam di shumë mirë që janë dy personazhe jetë. Jeni jo, Qeli Dzej edhe Rustem Berisha që për këtë në rëfimet e Kosharës di jam... Thajmë jashtë, jam... A mu i me thonë, jam ngullë në shkrimet e juja se Qeli Dzej kështu shpesh. Edhe historia Kosharës është shumë interesante. Po nalim për fund. Ka shumë detale, nuk di Rustemi apo i bjena ja. Jo, edhaj ka shumë detale. Dhe bon mirë që i bon. Po nalim në fund të bisedes. Kur e presim këtë libër së kompletum edhe pak për këtë ngjarjen e fundit të cilën e keni sjell djemt e Gjakovës, të cilët kanë qenë pjesën e lufte shumë të madhe në Junik. Unë si vjeti kam bo 60 vjetë para pak kohë. Edhe janë kogja, tash edhe këto 100 që jetoj, do me thonë nuk janë shumë, se kanë kalu 60. Që është e vërteta, unë në fillim kam mendu që si vjetë do të ketë prej disa fushave, me cilat unë jam marë, prej dramaturgjis, prej teatrologjis, prej publicistikës dhe gjërave tjera, do ketë botime. Edhe ky libër ish dashtë dikun ka funi nëntorit tjetë në duart e lexuesve, pa kalu në vitin tjetër akademik. E që atërë si të njështuf me lexu kështu me qëtë. Po, unë e mendoj që do tjetë më letë, kur janë përmledhurat gjitha një venë, edhe pse kemë fillu me hu shprehin me i shkretu librat se internetin a mbyti, në kompjuter i shojme i lezojmë. Po, kjo qështja e djemve të Gjakovës është një histori e jeshtë zakonshme e luftës. Sepse në atë kohë egzistante një bindje që e luftë ishë vetëm e fshatarësisë. Se në histori, katunaria ka vlaqit gjithmonë, adi në qytetë kanë qenë matë përmbajtur, ma studios. Këta djemë kanë qenë djemë të shumë të frimzuar. Unë me 24 dhe 25 mars të 98-ës, kam shku në Gjakovë, kam shku ma që fshehëm për Prishtinë, ka kemi shku, po e përshkruva ati itinerarin tonë është e pabesueshme, kur ka luftuar Ramushi. Në atë rast, betejë Ramushit ka pas ndikim shumë madhë të djemët aty. Normal edhe rezistenca jasharajve ishte kulmi. Edhe këta djemë bëhen bashkë dhe jo rasisht këta djemë rrjedhin prej familjeve të njohura patriotike të Gjakovës. Kjo nuk e privon dyken që s'ka patriot mos shkoj ose... Edhe këta ishte një ide me 24-5 mars në Gjakovë që culmohet kazerma ushtrisë. Pa kemi dëgjuar. U kam qenë prezent kërë është bo këj mua betë. Edhe kam qenë nënë, ka qenë Sokol Dobruna, ka qenë Aqif Sheu. Edhe do djemë të ri që ishin më... Sokoli ishte probë, me thonë drejten, ishte për. Adin që se Sokoli të cilë e dua shumë, a i kishte idin të shpërqendrojmë sulmin prej Glogjanit këndej, po gjërat
shkuan ashtu si shkuan. Këta djem kanë shkuan në luft, shkojnë të Ramushën e kanë përshkruar shumë mirë atë që kanë ndohë. Në fund maj të vitit 1998, në fajeun e Parlamentit Evropian, unë e bëra një ekspozit me masakrat e Likoshani, Qirezit dhe të Prekazit. Ajo ishte me rëndësi, së do shtë akoma më shumë, po atëherë ishin 20.000 njerës që punonin në Parlament Evropian, duheshin kaluar ka ekspozita ime. Hapjen e ka bo dy burra aty, ka qenë Hans van der Broek, që ka qenë komisioneri Evropian, dhe një Hans van der Mellenbroek, që ka qenë kryetari Parlament. Prej aty unë nuk theva në shkova në Hanover në Gjermani dhe aty takova shokët e mi kryesisht ishin Gjakovës. Edhe djem që i kisha pa, po s'kisha nëjë muhabet me ta. Edhe unë bëra disa rrëfime për ata, së unë s'kisha ko për të nejë se këthejshë. Edhe disa prej atyre djemve, në mes e tyre dhe Sadedin Shehu, që ka radi kun të re ka keqe, është prej atyre djemve që thonë se janë frymzu prej atyre bisedave që i kemi zhvilluar ne dhe heroizmave për cilat kam folur. Ka qarkulluar një listë që ka pas policia serbe prej 92 emrave të djemve Gjakovës që ka shku në që ka. Kjo është një numër shumë i madhë. 92 emra. Për shembull, Arber Sfahia ka shpëtu kure kanë arrestu, se plagoset dhe arrestojnë në gjamin e Isniqit. Arbri në list ka qeni shënuar si Ben Spahia, se Ben e kanë dhirë, edhe ata s'kanë mujt me lidhë dhe emrin. Ben, po. Po, Ben, Arber, adi që është kjo puna, kur ka ra dhe Ilmorinat, që atë kohë është njëjtë me këta. Por lufta që ata djem zhvillojnë në Junik, është crescendo, së mund shkon më naltë. Nuk mund shkon më naltë. Edhin se dikun e them ditarin tim që pragu i tyre, edhin është një slogan, edhin me mbrojt duke mbrojtur pragun e shtëpisë. Për këta djem, pragi i shtëpisë ishte krejt Kosova. Ku do të diqonin, këta do të, po, këta do të letinjën. Edhe është historia tjetër me brigadën 137 Gjakova, të cënë e kanë kryuar dhe po, ka një lavdi, është interesante shumë. Dhe shpresa grëime në atë shkrimin e parë, kur kemi shkruar për djemë të Gjakovës, e për menat djemë të asfaltit. Adi që është, edhe është vërtet, se t'i thua shurban në duke është shumë e rrokullisur disi djemë të asfaltit, të cilët krejt jetë një rritë në një ambient tjetër dhe shkojnë e japin dëshmin e tyre më të madhe për Kosovën, e japin edhe jetën, do më thonë, dhe kjo ka qenë fantastike. Prof, kemi arritë në fund bisedës, e di që dhëtë shumë klub, po unë e kisha rekomandu gjithve juve që përdoni Facebookun, hynë në faqën e Haqif Mulliqi, mund t'a gjeni në Facebook, shumë letë, dyherë scroll dhe keni një këte unë një 3-4 postime prapa edhe i gjeni super shkrimet të cilat i ka shkruetur profa edhe po besi që mune me dëgju edhe për djemë të cilat i pam në fotografi po ashtu edhe rëfime tjera të cilat po besi qdo dit ose qdo dytën dit i lë 2-3 dit për shkak se janë shkrimi bukur gjata dhe nevoja njerës bështë në së mund të lezoj brenda ditës në shta dhe po duha t'ju jap hapsirë për t'i lezoj. Fënderit, prof, që gjithë e kuë shumë. Fënderit, që finit, jam shumë inderum. Shumë fënderit. Po, i kemi një ditar tjetër, ditar i arsirës edhe frikës nga Ana Frank, cilën e